Por mendoj që Zvicra është një kundërshtar me cilin mund të luajmë si të barabartë dhe pse jo dhe mund ta fitojmë. Nuk është më ajo Zvicra që të tremb. Mirë, regjia ktheu tek ne sepse nuk do të diskutojmë më për grupet, por do të diskutojmë për lojtarët. Tashmë Erjon, pikpyetja e gjithëve është 23-shja që do të marri me vete Silvinho në Europianin e ardhshëm. Ku është pika më e nxehtë që do të diskutohet? Ne kemi dëgjuar për Brojën, që është rasti më i polemizuar, por kemi parë sinjale nga dyja palët që marrëdhënia është okay. Broja dhe Kumbulla janë dy lojtarët, po themi, nga më të mirë që ne kemi në organik, por që për fat keq të tyre nuk arritën të japin kontribut në këtë eliminatore për shkak dëmtimesh. Dhe pikërisht ata janë lojtarët që nëse do të jenë në formë të mirë, Silvinho do të dëshironte patjetër të kishte me vete. Nëse për Kumbullën unë nuk shikoj që ai të ketë vështirësi, duke pas parasysh që do jenë tre portier dhe gjithë rolet e tjera do dublohen, mendoj që në mbrojtje, në qendër të mbrojtjes do të shkojë Jim Shiti dhe Ismaili si titular të padiskutueshëm, Ajeti dhe Kumbulla do të ishte i katërti gjithmonë nëse nuk do të ketë probleme dëmtime. Pra po marrim po bllogarisim sikur gjithë lojtarët do të jenë në formën më të mirë në muajin tjetër. Veseli është vështirë të jetë? Jo, Veseli do të jetë. Unë e shoh Veselin të dubloj krahun e majt të Mitajt. Ne nuk kemi një mbrojtës tjetër të majt aktualisht përveç Mario Mitajt. Besoj që Veseli do të jetë edhe për faktin se në gjithë këto vite ka treguar që ditë për shtatë qoftë në qendër të mbrojtjes, qoftë në krahun e djathtë, qoftë në të majtë. Pra është një xholi që i bën punë trajnerit në edhe në larg qoftë dëmtime apo jo. Në rast dëmtimesh, në rast pesullimesh, nga kartonat është gjithmonë aty që mund të përshtatet në të tre pozicionet e mbrojtjes. Kështu që krahun e djathtë nuk do të presim surprizë apo jo. Nuk do të ketë surpriza, hysa i Balliu do të jenë ata që nëse do të jenë në formë të mirë nuk do të kenë dëmtime, do të jenë ata që do kujdesen për atë krah të mbrojtjes. Dalin pak në mes fush, duket si repart me plot alternativa, apo jo? Do të jetë e vështirë për trajnerin të seleksionojnë mes fush? Këtu në fakt treshja që ka qenë treshja titullarëve ka qenë Kristian Aslani, Ylber Ramadani dhe Nedim Bajrami pas. Por të sigurt kushte optimale këta janë të sigurt apo? Të tre këta janë të sigurt, mendoj që Kedi Bare, Klaus Gjasula dhe Qazim Laçi, të tre do të duelojnë për dy vende. Njëri nga këta do të mbetet jashtë gjithmonë nëse do të jenë gjithë. Okej, ne nuk po flasim me bindje, duke analizuar që ta sqarojmë dhe publik. Duke analizuar që grupi do të jetë në formë shumë të mirë, gjithë këto futbollistë do të jenë gati për të luajtur në Europianin e Gjermanisë, mendoj që një nga këto tre do të mbetet jashtë. Pra Bare, Gjasula ose Laçi. Më shumë shoh jashtë Baren ose Laçin për faktin se Gjasula është ndoshta i vetmi mesfushor shtatëlar që ne kemi në ekip. Silvinho e ka përdorur shumë shpesh edhe në eliminatore, gjithmonë mbas minutës 80 kur i duhej që të përballej me sulmet e kundërshtarëve me topat e gjatë, aktivizonte gjithmonë Gjasulën pasi t'jep shtatëlartësinë në fushë. Për më tepër, dihet ai të përshtatet në qendër të mbrojtjes. Në Bundesligë këtë sezon po luan rregullisht si qendër mbrojtës me Darmstadtin. Kështu që shoh Baren dhe Laçin më, po themi, në atë duelin final për të shkuar në European. Në sulm pastaj edhe në sulm dilema e vetme lidhet me Brojën. Sigurisht që nuk shoh asnjë nga qendrat sulmuese aktual të rrezikuar. Qoftë Daku, qoftë Cikalleshi do të jenë aty edhe për kontributin që kanë dhënë në eliminatore, por edhe për faktin që do të shkojmë me tre qendër sulmues dhe Brojën që mund të përdoret edhe në krah apo jo. Mendoj që Broja do jetë qendër sulmuesi i tretë dhe do ta shtyj Silvinho të lëri jashtë një fantazist të dytë ose një sulmues krahu. Kështu që ato që shikoj më të rrezikuar janë Ernest Muçi dhe ndoshta Taulan Seferi, megjithëse Seferi ka qenë, po themi, një nga pikat më të rëndësishme të Silvinhos në këto eliminatore, ndoshta e penalizon pak kampionati, fakti që luan në një ligë jo shumë fort, po themi. Pra rrezikon dhe Seferi. Seferin dhe Muçish mendoj që do të jetë njëri prej tyre do të jetë ai që do t'i lërë vendin Brojës në 23-shën që do të na përfaqësojë në Gjermani. Por tham dhe njëherë, të gjitha llogaritë mund të përmbysen në rast ndonjë dëmtimi apo nuk e di se kemi dhe merkaton e janarit përpara, do ketë dhe lojtarë që do ndrojnë skuadra, nuk e dim nëse në klubet e reja ku do shkojnë do arrin të përshtaten si duhet. Sot për shembull në Supersport raportuan për Uzunin, nuk e përmendë fare. E sheh si pjesë? Po e shoh si pjesë patjetër në European, ndonse kontributi i tij ishte i pakt në minutazh, por do të jetë pasi Uzuni është, siç e tham për Veselin që ditë bëi të gjithë rolet e mbrojtjes dhe Uzuni përshtatet shumë mirë në të tre
rolet e sulmit. Ka treguar që ditë luaj në krah dhe të sakrifikohet duke ndihmuar mbrojtjen, por edhe si qendër sulmues që luan shpesh tek Granada. Edhe Uzuni nuk e shoh problem, nuk e shoh në rrezik për europian. Dhe i pa diskutueshëm është Yasir Asani apo jo? Është për vetë atë që ka bërë në këtë eliminator, është njeriu, është simboli po themi i Shqipërisë së Silvinios, jo vetëm se ka shënuar gola me pesh, por edhe gola të bukur që na e ka ka bërë të jap një imazh ndryshe edhe Shqipërisë në arenën europiane, pasi golat e tij kanë qenë në çdo tur eliminator kanë qenë tek lista e golave më të bukur. UEFA i ka reklamuar shumë vazhdimisht në rrjetet e veta sociale. Sot ne kemi raportuar edhe negociatat e Yasir Asanit me Las Palmas në La Liga. Asanit kampionatin kore ka përfunduar tashmë dhe Asani është në pritje për të ndryruar skuadër. Las Palmas është ajo që ka po ngulmon më shumë dhe po punon që ta transferoj në La Liga. Besoj që La Liga do të jetë kampionati. Ai ka luajtur dhe Rey Manoj tek Las Palmas, Kevin Prince, Boateng. Po ka luajtur dhe Rey Manoj kur ka qenë në La Liga 2 në Segunda Divizion, domethënë. Besoj që tani që është në La Liga mund të ishte një trampolin shumë e mirë për Asanin, është një skuadër e gjysmës së dytë të renditjes, por që besoj që aty mund ta gjej veten të luajë rregullisht dhe pse jo të shfrytëzoj pasi flasim për kampionatin spanjoll, një kampionat që lë hapësira, nuk është si kampionati italian që janë fanatik të mbrojtjes, është një kampionat ku luhet futboll, ku ka hapësira dhe Asani ka treguar që kur ka hapësira bëhet shumë i rrezikshëm, bëhet i frikshëm. Prandaj mendoj që do të ishte transferimi i duhur nëse. Ndërkohë mund të ketë pak kënaqësi gjatë këtij edicioni me lojtarët që mund mbeten jashtë. Apo duhet dëshmojnë të gjithë, po themi, atë qëndrim për të admiruar që shfaqi Jim City, për shumë, në Europianin e shkuar? A mi pak në isi, sigurisht që të gjithë duan të jenë në Europian, është më te për Shqipëria, nuk është një skuadrë kombëtare që është gjithmonë në këto kompeticione dhe mund të kesh një shansë të dytë. Shansë i dytë mund të jetë në edicionin e ardhshëm, po mund të jetë edhe mas 2 apo 3 edicionesh. Por sigurisht do të shkojmë vetëm 23. Kjo është ajo vështirësia e punës për Silvinho tani, pasi ka arritur atë objektivin madhor, tani duhet të menaxhojë këtë situatë në mënyrë që të mos krijohen pakënaqësi. Besoj që lojtarët janë mjaftueshëm profesionist, ta kuptojnë që aty do të jem vetëm 23 dhe dikush do të mbetet jashtë. Por jemi në një moment të mirë dhe do të jetë vështirë për Silvinho, pasi për herë të parë në shumë vite ne kemi pas luksin që të lëmë jashtë eliminatorëve edhe një sulmues si Marvin Çuni që luan tek Frozinone në Serie A, ka dalë nga akademitë më të mira të botës si Bayern Munich. Dhe ne nuk e kemi përdorur fare në këto eliminatorë. Pra skuadra ka cilësi, ka futbollist shumë cilësor në organik që luajnë me klubet më të mira në Europë, kështu që do të jetë zgjidhje e vështirë për trajnerin, por edhe për ata që do të mbeten jashtë. Besoj që nëse do të jenë këto emra që ne mendojmë që mund të jenë, do të kenë edhe shanse të tjera për të luajtur sërish në kompeticione të tjera, por e qartë. Erion, shumë faleminderit që ishe me ne, shumë kënaqësi. Faleminderit juve. Mirë miq, faleminderit edhe ju për vëmendje, kemi pritur në fund të programit. Bashkë do të ritakohemi nesër si gjithnjë në orën 13:00, deri atëherë vjoni të informoheni me Top News. Bashkë miropafshim.